Përshëndetje dhe mirësevini, jemi me hapësirën e të ftuarit të ditës dhe në studio kemi zotin Lefter Maliqi, deputeti pavarur në kuvendin e Shqipërisë. Zotin Maliqi, përshëndetje dhe mirëse erdhët. Përshëndetje, mbarësi, sukses edhe ju si televizion. Mendoj që fjala që thatë ju deputeti pavarur, unë do ta kisha më komode deputeti popullit. Zoti Maliqi, ju kërkuat sot një interpelancë me ministren e drejtësisë në kuvendin e Shqipërisë. Mbi çfarë bazash nisi kjo kërkesë dhe pse pikrisht tani? Faktikisht unë kam muajin e tretë si deputet rishtas, për shkak se jam për herë të dytë deputet në kuvendin e Shqipërisë dhe faktikisht për interpelancë, me që po më shojnë sytë dhe si po shikoj gjendjen aktuale në bazë. Fjalë për interpelancë është edhe kryeministri dhe ministrat e tjerë për shkak të krizës politike për faji të dy kampeve, majorancë apo për arrogancës midis majorancës dhe opozitës, por edhe për shkak të pasigurisë në vend, për shkak edhe gjendjes ekonomike tepër të rënduar në vend. Dhe e nisa me ministrin e drejtësisë, jo se unë kisha gjë personalisht me të, por e nisa me të për shkak se duke njohur mirë institucionin e burgjeve, kur unë kam qenë 14 muaj i zëvendës drejtori përgjithshëm i burgjeve, ashtu siç njoh dhe policinë e shtetit, me fjalë dhe për të fola sot. Po ashtu siç njoh dhe pushtetin lokal, për arsye se kam qenë kryetar njësie vendore, kam qenë drejtues i policisë së shtetit në disa rrethe të Shqipërisë dhe pedagog në Akademinë e Rendit, kryetar njësisë vendore, por edhe deputet dhe në drejtori përgjithshëm i burgjeve. Që do thotë, njoh situatën mirë në bazë. Majoranca nuk po e shikon mirë situatën në bazë, që do thotë për mua të përshikojnë me syze të errëta dhe me makina me xhama të errëta dhe nuk e shikojnë se sa po vuan populli në bazë se çfarë zhgënjimi kanë dhe socialistët e tyre e me radhë. Dhe më bën përshtypje një situatë emergjente që do thotë administrata është drejt kolapsit, jo vetëm për shkak të kësaj krize politike, por edhe për shkak të emërimeve të papërgjeshme që bëhen në kryet institucioneve. Prandaj them që vettingu duhet nga deputetët, nga drejtorët e përgjithshëm, drejtorët e institucioneve, sepse janë këta që po abuzojnë, janë këta që shantazhojnë dhe administratën. Prandaj dhe Partia Socialiste nuk e kanë në kontroll administratën. Në 2013-ën mendonte edhe doktor Sali Berisha, për të cilit unë jam mirënjohës, mendonte se kishte administratën për vete, por vetë administrata votoi kundra për shkak të disa emërimeve që bëheshin në mënyrë të paaftë, klienteliste, korruptive e me radhë. Dhe sot gjithë kjo interpelancë ishte për sistemin e burgjeve, ku unë gjej rastin edhe në televizionin tuaj të falenderoj që nga polici i burgut Tropoj drejt e polici, se janë 3000 ca polic në sistemin e burgjeve, me një pagë minimale 300 deri 350 mijë lekë, u rrit 7% që është për të qeshur 10 kg patate, thoshte një polic, apo ashtu dhe administratën e burgjeve me fjalë të cilët përkushtojnë, po thuaj se dhe ata që janë të burgosur, sepse rrinë në regjimin e brendshëm apo të jashëm 8 orë apo 12 orë në sistemin e burgjeve. Por gjithë kjo kështë bërë me emërimet që bën ministrja, me propozimet e saj, apo me firmë të kryeministrit, të një emërimi që unë për shkak të informacionet që kam nga i sistem, për shkak se administrata e shëndazhuar, ka bërë një emërim që është me shkelje të rënda, po si ky emërim edhe në institucionet tjera, po thoj se njëta gjesh, marrë kompetencave të administratës shtetit dhe kalor pushtetit vetëm tek një njeri dhe duke shëndazhuar administratën e cila është edhe me DAP, me statusin punësi e gjithë me radhë. Dhe aktualisht u emëruaj një drejtori i përgjithshëm pasi ikën dy drejtorë të ndeshëm socialist, Arben Çukën të cilin e futën burg, i cili për i dyer deputeti Kuvendit Popullor, Kuvendit Gardës Republikës, për zemërgjërsinë e tij dhe për emërimin e tij brenda strukturës Partisë Socialiste, pësoi fatin që sot është në arrest shtëpie Beri dhe Burgët gjithë në radhë. Emërojnë Stefan Çipën, ish ministrin e brendshëm, drejtori i përgjithshëm, unë pata fatin të punoja me të, fillon me përkushtim, me pasion punën, ndryshon çdo gjë aty, do t'i kursente 1 miliard lek buxhetit të burgjeve, duke hapur fronte të tjera, pra një pus në burgun më të madh të Shqipërisë në JVP në Fier, po kështu do shkurtonte fondet për vendimet e gjykatës për kthimin e njerëz e pagave, për marrjen e pagave të punonjësve që ishin liruar padrejtisht në punë, por edhe për ushqimin ku të burgosin mbi 30% e ushqimit të hedhin poshtë, për shkak edhe tendrat për këto janë shumë të mëdha dhe disa ndryshime të tjera që ai po bante duke realizuar planet në 26% në 100% brenda 3 muajve për investime të gjitha me radhë, apo edhe punë të mirë që bënin drejtorin e përgjithshëm dhe u hoq çuditërisht për punë të mirë dhe u emëruan një drejtor tjetër me një
prehardhje të herët. Nuk i dihet ku e ka bërë shkollën e lartë, në Kristal apo kudo, ndërkohë që ka shliruar në vitin 2001 me fjalë në policinë e shtetit si shifrant për shkak të një përgjimi atëherë kur akuzohesh Sokol Koçiu, një zyrtar i lartë i policisë apo i prokurisë së përgjithshme në atë kohë për trafik ndërkombëtar droge, edhe u vënë në përgjim Arbëria Erdogjonaj, e cila bëri publike në atë kohë, dhe ky ishte në bashkëpunim me këtë përgjim dhe u liruati. Më pas në 2004 për shantazhim, për fyerje, për gjitha me radhë, me fjalë u lirua përsëri në 2004 si kryetari i degës shitjes apo i policisë elektrike në atë kohë, dhe çuditërisht kalon një vit tek burgjet, tek ushqimet, bën festa ata drejtues ushqimeve që ai iku Jakus, dhe ne vjen këtu te burgjet, shantazhon gjithë administratën, do t'u heqë nga puna, qon policët femra dordolec, i u shpjegon nëpër email edhe ç'është që gjithë sistemi i burgjeve lexon ç'është dordoleci, dhe arrin të fyë policët femra që janë të kualifikuara dhe rrin natën në përkamrat në sistemin e burgjeve, duke fyre, duke thënë me himele që po t'i kontrolloni kanë edhe bizhame, flen dhe gjumë, me fjalë, i quen policët kaqol, apo edhe fyre të tjera më të rande, quen shefa personeli i quen famë keq, pra nuk pret drejtorët, me fjalë, shantazhon drejtorin e kuadrit, po përveç sa i kalon dhe kompetencët, nuk pyet as për vendimit e këshillit ministrave, as për ministrin e drejtësisë, komandon drejtora që s'është kompetencë e tij, ka komanduar nën drejtorin e përgjithshëm ku isha unë, një ushtarak që nuk lejohet, dhe nën drejtori i përgjithshëm që është ushtarak varet si drejtori i policisë Kaçorri, me fjalë këta komandon drejtorin e policisë, ndërkohë që me vendim dhe me emërim është varet si këtij, ndërkohë drejtori i policisë përplaset me e kanë dhënë mediat me drejtorin e përgjithshëm, duke akuzuar me fjalë për pavësi ose për stil pune jo korrekte, apo duke i thënë që nuk është burgjet, nuk janë repart kavanozësh apo ushqimesh, por është institucioni sigurisë së lartë. Pra, lidhur në këtë aspekt, me fjalë, unë pata të drejtën e reagimit pasi kisha takuar kryetarin e grupit parlamentar zoti Balla, kryetarin e parlamentit zoti Ruçi, deputet që falie shumë deputet të tjerë për t'i thënë çfarë po ndodh, kush e ka emëruar këtë njerëz, si ka mundësi drejtorët e burgjeve që janë ushtarak dhe shumë të mirë, ky po i shantazhon, po u bën presione, çon dhe propozim për shkarkimin e akthen ministra, siç është rasti i Krujës, përsëri shantazhon drejtorin e Krujës, drejtorin e Kosovës Lushnjës apo drejtorin e Peqinit e tjerë me radhë. Pra, derisa ka vajtur situata në konflikte. Përveç sa i kalon kompetenca një inspektori të thjeshtë të tij me një rrok 500 lekë, i jep kompetenca që të mbledhin komisionin që nuk lejohet, komisioni mbledh nën drejtori i përgjithshëm i burgjeve, komisionet e masa disiplinore dhe i jep masa disiplinore duke përdorur këtë inspektor në këtë detyrë të jashtëligjshme. Apo duke marrë kompetencat e drejtorëve të burgjeve me fjalë dhe për takimet, edhe për ushqimet e gjitha me radhë, duke bashkëpunuar me SHKB një lloj si format e sigurimit shtetit. Pra kjo është alarmante, mund të flasë edhe më shumë. Unë këtë e thash që ta dëgjoj qeveria, ta dëgjoj ministrat, po mbasi mbarova fjalimin, ministri u vën siklet, deputetët të gjithë të Partisë Socialiste, unë kam dhe mesazhe në celular, të gjithë janë të gëzuar sepse e njohin dhe aty ku banon për shkak të këtij fenomeni. Sepse se ka vajtur me akt korruptiv, se ka vajtur me ndryrje politike, këtë nuk e di, nuk mund ta them. Por me keqja më e madhe është se tendrat tani i bën Ministria e Brendshme. Pra i bën sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme. Ai mund të jetë shumë njëri nderuar, por ky firmos tendrat miliona euro ushqime telefonike, mish, vaj, tjetër çajin, çfarë do lloj tendrave, investime ndërmjet burgjeve dhe ai bën tendrat. Tendrat i bën Nipi dhe Daja i firmos. Me fjalë, ky është konflikti pas të interesi dhe vjedhje e hapur për mua në qoftë se këtu ka vesh, ka sy dhe ka shtet. Pra përveç vjedhjeve, shtrëngimit, abuzimit, gjitha me radhë, pra të gjitha këto janë të faktuara. Përderisa ky person është liruar dy herë përpara, për shantazh, për fyerje, për pavësi, për të gjitha këto, atëherë ky vazhdon të jetë drejtori i përgjithshëm. Nuk është mirë që deputeti i Kuvendit Popullor të merret me emër të veçantë, por për interes të administratës burgjeve ku punova, për interes të policisë burgjeve ku punova, do ta ngres zërin sepse burgjet po kalojnë drejt degradimit dhe ai drejtori nuk njeh akoma burgjet, nuk njeh burgosit ka 3 muaj. Ndërkohë që është detyrë e tij të kontaktojë me burgosit, të pyesë burgosurit, vërtet kanë bërë krime. Po ata kanë të drejta dhe lirisë si një lloj si gjithë qytetarët e tjerë. Duhet dëgjuan, duan avokatin, duan pyetur, po aty janë për riabilitim. Sepse aty ke edhe të burgosur, e thash aty, ke të burgosur që janë futur për energji elektrike. Janë futur për 30 gram drogë, ndërkohë që droga plasi sheshi dhe bosët e drogës janë jashtë të lidhur me politikën apo me votat apo me të gjithë merat. Pra këtu qëndroi gjithë biseda ime edhe të amnistia e gjithë merat.
Përse nuk i bëtë publike këto fakte kur ju ishte të zëvëndës drejtori për gjithë shumë i bushjeve? Atere, po ju them që nuk kanë qënë këto fakte të thash me Zotin Qipa dhe me Zotin Quko. Tani ka një muaj që kanë dalë këto, tre muaj e ca, që është këtë drejtor, që kanë dalë këto fakte. Edhe unë kam kontakte për shkak të njojeve që kanë të burgjit. Ashtu si shkam po kontakte për shkak të punës që punova në policinë e shtetit, në veri dhe në jug të Shqipërisë, drejtues policia dhe marrin informacionet e mia dhe jam në mbrojtje të policisë shtetit. Ashtu si shkam informacione se si monitorohet puna dhe se si kryhet puna në pushtetin lokal, për shkak se nga qenë kryetari i instancës vendore. Por mbi të gjitha unë jam antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, që mbuloi rendin, shikun, drejtësin, burgjit e gjithë me radhë, ushtrin, mbrojtjen. Pra, duke qenë antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, unë kam të drejtë të futem në këto institucione dhe të marr informacione. Aq më shumë që quhesh edhe deputet i popullit dhe merr informacione të gjithanshme. Dhe çdo ngritje zëri të deputetit, pavarësisht sa dëgjohem, ashtu siç ngrihet zërin për investimet, është vetëm për interes të administratës, të shtetit, dhe të publikut, dhe të armës dhe të sigurisë tyre. A do t'i çoni më tej këtë akuzë në organet e drejtësisë? Nuk të rriqet Lefte Maliqi, unë kam një natyrë që nuk të rriqem. Unë do të vazhdoj betejën në parlament me fjalë, sepse në qoftë se qeveria nuk reagon, atëherë unë them që kjo qeveri ka ditë të numëruara në qoftë se do vazhdoj akoma me këtë shantazh, me këtë ironi, siç e ka filluar të gjitha me radhë. Edhe unë besoj që në qoftë se do reagojnë këta, atëherë në një të ardhme, në ndryshim ndërkombëtare, do të kesh një qeveri teknike, do të ketë një ministër tjetër drejtësie, do të ketë një drejtori tjetër përgjithshëm, ashtu siç do të ketë edhe një kryeminist tjetër. Zoti Maliqi, si shkon marrëdhënia juaj mes mazhorancës dhe opozitës në kuvend? Unë kam deklaruar dhe po e deklaroj edhe sot me fjalë unë mbetem zëri atyre qytetarëve dhe vendos me fjalë në momentin e dur dhe në kohën e dur, duke parë mbështetjen që kam tek ata njerëz. E kam thënë dhe e them që unë kam dalë dhe kryetar komune kundra të majtës dhe djathës dhe punova fort. Jam e njohës se karrierën politike, fillimin e karrierës politike kam me zotin Meta, edhe jam e njohës për bashkëpunimin sa kemi qenë me zotin Meta. Por më pas unë për shkak të njëjve me zotin Oldashi kaloj te Partia Demokratike dhe jap mandat të tretë Partisë Demokratike dhe pushtetin Partisë Demokratike, që nuk i merrte kurrë në berat tre mandate duke i dhënë gati 4-5 mijë vota plus, ndërkohë që LSI-ja u bashkoi me PD-n deri në 2013. Pastaj për shkak të disa zhgënjimeve personale në 2017, për shkak se unë kërkoja të isha në mbështetje dhe një nga njerëzit drejtues lokal dhe isha i premtuar në qarkun e Beratit, nuk u mbajt ky premtim, nuk u mbajt edhe premtimi për të qenë përfaqësues i popullit si deputet i listës së parë apo dytë, por u vendos ai treti pa më vënë dijenia. Atëherë unë reagova për shkak të kësaj pakënaqësie dhe për shkak të pakënaqësisë së bazës, sepse thoshin ne gjithnjë punojmë për ty dhe votat vënë tek për shkak të këtij sistemi të korruptuar politik, dhe vendosa me fjalë që të bëja fushat për Partinë Socialiste, për shkak se Partia Demokratike me Partinë Socialiste u bën bashkë për të goditur LSI-n. Unë bëra fushat, por jo fushat e hapur Partisë Socialiste. Unë kam bërë fushat vetëm një dalje me Ramën dhe fushat s'kam bërë me strukturat e PS-s, por kam qenë i vetëm duke kthyer të djathtët në socialist për shkak të këtij zhgënjimi personal që zoti Bashë ka kërkuar një ndjesë, që publike çdo ndjesë edhe fare të imbasë se ka me mua e ka me listën që bëri, por që kjo është një realitet që ne edhe u dha prova që na dy deputet Partisë Demokratike vajti një deputet në Berat ose nga tre në dy në një në fund fare që s'ka ndodhur ndonjëherë në historinë e qarkut Berat që të përfundoj me një deputet një parti e madhe, ndërkohë që LSI-ja mori 2 dhe Partia Socialiste mori 4 dhe po rrezikon të 5 në Partia Socialiste. Por duke qenë tani në këtë detyrë, unë shikoj që po ke qeveriset. Unë shikoj që 350.000 veta kanë aplikuar për lotarinë amerikane, që do të thotë nuk kanë aplikuar vetëm ministrat, deputetët, drejtorët e përgjithshëm, gjyqtarët, prokurorët, drejtuesit e institucioneve, edhe administrata po të pyesni kanë aplikuar duantikin. Se s'mund të rrim me 5.000, 6.000 dhe të shantazhuar nga këta drejtora arrogant e me radhë. Që do thot 340.000 për na 3 veta në familje, apo 4 veta në 1 milion, të tjerë që kanë ikur dhe duan t'ikin, i bie që lindet këtu po paksohen, vdekjet po shtohen, aksidentet vrasit po shtohen, i bie që ky vend të qeveriset vetëm nga ata që janë parlament, apo një pjesë e tyre që janë në drejtim, ndërkohë që edhe socialistët vetë janë të zhgënjur. Nuk janë më ata socialistë që ishin për votuar, sepse unë përmenda disa emra, zoti Xhafa për shembull është i pakënaqur. Nuk e mbështet më siç ka mbështetur. Edhe Majko Qerri atje, socialisti i vjetër është i pakënaqur. Edhe Bushati është i pakënaqur, po Çuko ishte deputet e futur në burg, po Stefan Çipën e gënjyen, po ndokën e futur në burg, pa disa grupe kriminale që i dolën për shkak të përgjimeve që kanë bërë fushat për këta përsëri janë në burg. Pra këtyre u ka rrjedhur votat dhe nuk është më ajo situatë. Samir Tajeni se kanë më
të fortë si që kishin, se ishte ministru, si që kryeta partije, kur bëri fushata, një së shasë kërkusi, dhe është në jetim. Pra partija socialiste është dopsurë, ndërko gjithë socialistët në bazë janë të zhgënjurë. Pra ata dy gjënë, shikon një teatrë aty, flasin deputetët, vunja 61 kandidatani, i vunë vetë për interesët e tyre, jo të poplit, dhe janë që sharak, pjesën me madhe, unë njofë edhe të qarkut berat, pjesën me madhe, se kanë me një fare të punojnë për poplin, dhe këta me ndojnë se do vej me këta 61, këta drejtsin për e kapin. Këta se këta thonë, reforma drejtsi, thonë, ka frikë opozita në reforma drejtsi. Këta që po na dëgjojnë, realisht, pse pas ka vetëm opozita frikë në reforma drejtsi apo në spaku? Pse nuk ka frikë ta? Para një viti, droga ishe sheshit. Ministrat janë të akuzuar për tendra, koncesionet, gjitha me radhë. Si pas ka frikë ta që janë pushtet dhe pas ka frikë opozita. Kjo do të thotë që opozita ka frikë sepse ti po kap sistemin e drejtësisë. Tani policinë e ke kapur dhe e shantazhon me vettingun. Tani do të kapësh dhe pushtetin lokal, se vetëm kjo ka ngel. Ka një njëse ca bashki e djatha me lësin, do të kapin dhe këta me 61 dhe i bje pas e diktaturë. Pra, por zgjedhjet lokale nuk ndodhin. Pra zgjedhjet në 30 qershor do bëhen, por dhe s'do bëhen. Po dhe po u bën, s'do bëhen. Pra, që i bje, në 29 bashki ti s'ke kandidat rival. Një. Në 30 ca të tjera ke vend ca kandidat qesharak. Unë sot në parlament thash 61 bashki, mbase kanë gjithë zemën e gjerë po u bën, që unë e di që s'do bëhen, ti falin opozitës së re një bashki, me fjetë të bëjnë qefim. Por, unë jam i bindu që nuk bëhen, sepse unë flasë edhe, jo në si politikan, po unë flasë edhe si një ishtë drejtus i lartë policia në disa rrethe, sepse i bje që policia të përbalet për sëri me popën dhe nuk përbalet do të sërade. Në kjo se aty i ke 2.000 policë në turëm, edhe gaz lotësielës, nuk keme gaz lotësielës në çdo qendër votimi, sepse policët i ketë gjitha të shpërndarën në qendër votimi dhe nuk dalin forcat. Në çdo qendër votimi ke një policë me ligj. Ndërkohë që organizimi mund të jetë i menjëhershëm edhe në bashkitë që ka fituar sidomos në veri, do mund të jetë i menjëhershëm dhe policia nuk reagon dot se s'ka mundësi, s'ka trupa, s'ka mjete, s'ka të gjitha, sepse s'ka njerëz të gatshëm. Kështu që këto janë thjesht shandazhe dhe tregimi i forcës muskujve të dy krave politik. Ne jemi deputetë opozitës. Në thonjëza të re se ne ka vënë emrin mazhoranca, se unë si janë fare deputet i opozitës re, opozita është rrugë, PD është rrugë, LSI është rrugë, partijet tjera janë rrugë. Unë kam thënë që tre partijet janë të forta, PS, PD, LSI, për shkak të liderve që kanë pas të tre dhe kanë, kështu që dhe prandaj qëndroj, dhe prezgjedhjet lokale, që të cilat për mua do bëhen shtator dhe toro, se mund bëhen dhe të dyja, unë këtyre deputetve të ri për shkak të sistemit dhe kushtetutës si uroj suksese, por në të vërtet jam i bindur që i pari janë vetë të djeg mandatin ose të ethë mandatin, në që se meren vesh për interes të vendit dhe të kaloj vendin zgjede. Bëhem apo zbëhem deputet, për mua nuk ka rëndësi kjo. Për mua ka rëndësi ardhme e fëmive të mi, ardhme e shqiptarve, edhe ne kemi të ardhme, ndatë mund të kemi në administratën e shtetit, por mund të kemi edhe ja shtetit, e rëndësishme është që këtu të ecin çdo gjë dhe mos ketë përplasje konflikte fizike. Bolla akuzuar njëri tjetrin, protesta thotë ai, dakord jam unë, jam kundër adhunës ndaj policisë, jam kundër adhunës ndaj institucioneve, jam kundër adhunës ndaj qytetarëve. Mirë policinë edhe institucionet po e shikojmë për shkak të nervit politik dhe për shkak se ti do të nxjerrësh jashtë sistemit. Që përmendët në fakt edhe adhunën dhe për protestat e fundit të opozitës, pra konkretisht protestën e 11 majit, si ishtë drejtuesi i policisë, si e gjykoni dhunën që u përdor dhe konkretisht nga i sekretarit organizativ të Partisë Demokratike Sajid Ullapi. Tani unë kam qenë i pari që reagova për ndalimin e palishëm dhe ju drejtova ministrit lirimin e menjëshëm për ndryshe situatë dhe të agravoj jashtë mase, edhe ja faktova për ndalimin dhe dhunën e palishme, bile i vajta në vizitë, zotit Ullapi, dhe pashtë në një njollë me plumë gome në këmë, në rëzimi, por a kjo ngelet ekspertizës më mbrapa, por veprimi i policisë që komplet i palishëm dhe veprim politik, por veprim politik është dhe gazi lotësielës, me fjellë ku edhe shumë qytetarë në distanca deri 1.000 metra apo 2.000 metra në i pa mankesat gjitha me radhë, por imagino ku nuk ta fa njeri të gazi lotësielës të ju, asë ta që drejtojnë partit, imagino doktori, Sali Berisha, që cili për shkak të moshës është qëndrestar dhe vazhdo në të rria ti për të drejtën e opozitës, edhe është lotuar disa erë me fjallë nga gazi lotësielës. Por unë po ju themi gjë, këta krasojnë protestat tani me protest në 21 janarin. Në 21 janar, rama me gjithë drejtuset të ti partisë ishën ma ta në urës lanës. Turma për 3-400 veta që ishin të mirë instruktuar, të paguar, me hunjë, që u godit policët, që të kësha qenë oficer policisë, se dhjetë që mund të shabërë, se unë po u godita e ka me ligjë, edhe polici përdor dhunën, përdor dhe harmën, në fjerë në bazë në proporcion të situatës që ndodhet,
Ata u përdor një dhunë shumë e madhe që s'ka ndodhur ndonjëherë në histori. Pastaj për të katërt të vrarët, për katërt të vrarët atë i bie timit që të shikoj, lera çfarë thoshte Spiro Pali 6000 fishek gjoje këto. Fishek gjoje në ajër e kam me ligj të qelloj dhe në ajër qellon çdo lloj policie po ju afrove institucionit. Se këtu ka vajtë drejtë e gardi pari parlamentit, se nuk janë futur në parlament. Po të ja futë është afër parlamentit, ka drejtë policia të qëllojnë në ajer. Edhe mund të kesh gëzhoja edhe këtu, e më radhë. Por, unë po shof një gjë, po shiko një megalonomi, po shiko një mendimasi, po shiko një ironi, një fyrje ndaj opozitës. Nuk është Partia Demokratike Luli, nuk është Lucia Monika, me fjerë këto, Partia Demokratike është 800 veta. Nuk mund të futesh në burg. Ti minimale 800.000 sipas votave të fundit, po themi ne. Se doën më shumë, se doën më pak, këtë e lëm kur të bëjnë zgjedhjet. Po nuk mund të futesh ti në burg 800.000 veta. Çdo vend për të votuar, do rrinë aty para qendrës votimi, do ketë probleme, do ketë përplasje, më vjen keq për policët, s'dua që policët të kalojnë me strese me këtë 400.000 lekë rrok që po kalojnë e gjithë me radhë. Edhe konkluzioni im është më së bindur. Zgjedhjen 30 qershor nuk ka, uroj të ketë marrëveshje në ndërkombëtare apo midis partive sa më shpejt për interes të vendit. Kemi disa epitete të bukura të kryeministrit, konkretisht për kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi dhe Lulzim Pashën. Kryetaren e Monika Kryemadhi e ka quajtur disa herë doktoresh, falxhore. Me fjalë, ironitë e kryeministrit nuk kanë të bëjë me këta dy persona. Të dy janë për mua pavarësisht unë me zotin Basha janë ato zhgënjimet personale për shkak të deklarimeve që kam thënë. Por nuk e kam me këta dy më shumë. Ky më shumë i djek tek zoti Meta, presidenti i Republikës, dhe zoti Berisha, sepse këta dy janë shumë të vjetër në politikë, me fjalë pavarësisht se presidenti është mbi palët, edhe është kundra dhunës, është pro marrëveshjes, nuk diskutohet, pra të gjithë e kam me këta dy. Pastaj, përsa i përket falxhores, ju do të jeni të bindur për një gjë që kjo falxhore, bashkë me bashkëshortin e saj, ka qenë që i ka dhënë dorën, edhe në 2007-ën e bën kryetar bashkie, se pa LSI nuk fitonte, por i dhanë, unë kam qenë kundra, se kam qenë të strukturat LSI 2007-ën, kam dhënë kundra kësaj marrëveshje me PS-n, dhe i dhanë dorën në 2013-ën duke e prur Ramën në qeveri. E dim shumë mirë, se sa vujti, jo me dreka me ngjala, por edhe takimi me Koçë Kokullimin këtu afër, e me radhë vetëm që të bësh bashkë me LSI-n sa për të marrë pushtetin. E mori pushtetin, e rëzoj lësin, pse rëzoj lësin, sepse të gjithë jemi transparent, nuk kam dodhë në njën historinë e këti kombi, të plasë të droga sheshit, edhe ta të shketët në fshatrë, po themin e të Beradit, që punonim fshatrët e Përmetit, apo të Pelenës, apo të Skaparë, apo ku do, që ishin në zonat malore, kur vinin, minë 20.000 lekë ditë, 30.000 lekë ditë, dhe u dhanë dhe votën, ca u blemë, manipuluën e gjithë me radhë. Pse ka frikë, zoti Rama? Rama është pushtetën e gjithë e ka. Pse ka lëmë zgjedhje? Ta kalojnë zgjedhje, po fitoj, jepi dorën me standarde, me gjitha. Pra ndaj, këtu që ndonë problemi, këtu nuk bëhet fjallë as falxhore, as luli, as artisti, as meradhë. Po të fillojmë këshu artisti, i bje që piktori dështuar, sepse edhe ato pikturat që vete i qonë ndë në Gjermania, në Franca, ku i qonë, jo se i bëne, se s'ka ko për piktura, i s'ka ko për RTV-në edhe për mesajë, dhe të këtë punë. Po ja qojmë pikturat tjerë dhurat dhe bënë sukur i ka të jetë për të mbuluar edhe këtë që themin e vetingun. Se për ndaj kam frikë në vetingun ta. Frikë në vetingun ta këtë kryeministri, ministra, deputetet, edhe gjithë me radhë. Por bënë veting për policat e shkendë me 400.000 lekë. Për ndaj themin e që këtu në Shqipëri goditet i dopti. I forti vazhdojnë të penetrojë, të mbijetojë, të kapë sistemi drejtësisë, edhe gjithë me radhë. Po flitet gjithnjë më tepër për një marrëveshje me opozitën jashtë kuvendit dhe kryeministrit. A mendoni se ju rrezikon kjo? Unë për vete. Po unë e thashë në fillim që të ketë marrëveshje, kjo do ndodhin, bile foli zonja Ajdari aty që ju do bëni marrëveshje ta dy dhe e kundërshtoi Spiro Pali dhe këta tjetë që nuk ka marrëveshje me opozitën, unë jam i bindur që do ndodhin kjo marrëveshje, por unë nuk kam frikë nga rrezikimi, pra nuk kam interesin tim. Unë kam thënë të politika ka pas interes te mua, me ata banorë, sikur që i shërbej atyre banorëve, ju qëndroj në alle probleme, dhe s'jam këtu në këtë studio për t'i deklaruar dhe njerë, se me zotin Gjergjiu i kam deklaruar dhe i di shumë mirë të gjera. Pra, unë e që vetën rast të veçantë si deputet, sepse jam aq i thjeshtë sa qenë ata njerëz. Se ka deputet që zven fare, si takojnë fare, nuk i din allet, unë po ju them, deputeti merr 2 milion lekë rrobë, se dhe naftën e paguan vetë. Dhe kur vetë tani atje, në Lapardhan, në Lumës, në atë zonë, një javë, i marr tani, edhe në qoftë se deri dje isha në pushtet dhe mund të bëja edhe në një der tjetër, apo në një biznesmen dhe mbështesë, kur jenë opozite nuk të mbështesë. Atëherë pagën time mundohem, për familjen dhe mundon të bëj 2 mishe, 5 mishe, se më dalin njerëzit a legjim para. Janë me lista,
dalin para sepse ata din deputetin gjatë fuqishme. Ndërkohë që roli i deputetit ka rënë, deputetët janë të fuqishëm. Janë ata që ndihen në parlament. Se un po të isha deputet i përlyer, nuk flas kështu. As kundra majorancës, as kundra veprimeve të gabuara të opozicës, gjithë me radhë në drejtim, funksionon gjithë me radhë. Por un jam si ata njerëz, nuk kam frikë as në vetingu, as në drejtësia, edhe imuniteti, un kishën 2009, më folën parlament të ikin imuniteti. Se ç'do imunitetin? Un po bëra krim, se do të më mbrojë më parlamenti. Po bëra edhe penale si gjithë të tjerët. Ç'a jam un? Njëri si gjithë të tjerët. Po ti je si gjithë të tjerët, prandaj kemi mbështetjen e popullit. Kurse këta tani do mbledhin, do të heqim imunitetin apo jo, ta ndalojmë apo jo, kur ti je akuzuar ndërkombëtar apo ke bërë vepër penale. Pra, un jam për thjeshtësi tek njerëzit, thjeshtësi në komunikim dhe drejtësi në parlament dhe kudo. A mendoni se në këtë marrëveshje që po përflitet të gjithë një tepër do të ndikojë faktori ndërkombëtar ashtu siç edhe ka ndodhur? Un besoj që marrëveshja do ketë. Ose marrëveshja s'do ketë për momentin, do bëhen zgjedhje 30 qershorit me probleme dhe mbas zgjedhje 30 qershorit do arrihet marrëveshja. Se nuk bëhen zgjedhje, do bëhen, do harxhon gjithë lekë gjuna popullit, siç po harxhon lekë për vetingun kot, në polici dhe po shtyhet, thjesht për të marrë në kontroll, ndërkohë që mund të jesh të lekë për rritjen e pagave, për investime apo për makina policie apo tërë me radhë. Pra, unë jam me këta që zgjedhjet do bëhen por me marrëveshje. Pra në një marrëveshje që do harrihet, sepse nuk mund të bësh zgjedhje veri, ta harroj. Do vesh do bëj zgjedhje në Shkodër, do vesh do bëj zgjedhje në Laç, do vesh do bëj zgjedhje në Tropoj, do bëj në Kukës, do bëj në Dibër, ku do bëj zgjedhje me forcë, do bëj zgjedhje në Skapar. Edhe në Berat ku jam unë, me fjetë do këtë incident. Sepse s'mund të bësh zgjedhje ti Kukull. Me fjetë kryetari poblit një na një parti, se janë futur në 30 bashki tjera ca kandidat Kukull të këture partive që si një fjeri. Këtu për shemo do dalin Erion Velien, do të amundin ky Gjuzit, i partisë famshme. E tha dhjet e do të amundin të gjëndin. Se këto janë spektakle që bën majoranca për të edhur sy poblit, por nuk edhe sy poblit. Kështu që nuk mund të ketë zgjedhje pa, sepse nuk, ndryshe nuk kemi demokraci, pa një opozit, pa një përplasje, gjitha me dhe unë që flasë, e ndjej këtë, prandaj flasë, revoltohem, se mund të isha bërë dhe unë pjesë e kësaj situate, të flia gjumë aty, të joshja vetër, edhe të bërë shqefin e kur nga dilin këta kuretarë, falso, për i qëmë në, pa opozitë, sepse në një ndeshje, në kjo se partia demokratike dhe LSI-a aktualisht ka 21 apo 22 bashki, aktualisht do t'jenë më shumë. Pse do t'jenë më shumë? Edhe në kjo se do fitoj majoranca, do fitoj me 1-2-3 bashki, nuk fiton dot, sa dot, sepse bashkimi është vetë sistemi t'ilë, bashkimi për dhe LSI, qam, drejtë e njeriut e gjitha mera, duke i bashkuar bashk me fjallit qonë drejtë fitorës të disa bashkive të mëdha edhe kampin opozitar. Dhe kjo është frika me madhe e majorancës aktuale dhe i ka ipur një deliri madh. Pse i ka ipur deliri madh? Pse flasin disa aty? Flasin sepse aty kemi njësa që si një fjeri. Socialistët ndeshëm të vjetër me kontribute, janë o deputet thjeshtë dhe njështë rrugës. Aty kemi të sa ministra, se i shërbën kretarit, për shkak të sistemi të fliqur, elektoral, edhe bënd dhe ministra. Kjo është e vërteta. Me fjallë dhe nuk i shërbet mirë vendit, qeveris, e gjithë me nga ministra anonim, ministria jashtë me ikën Bushatit, nuk kam në imisi me Bushatin, por së mund të krasuasht i Bushatin me një djalë, ku të dihun që të ardhë me ka, ku të dihun delë në njërën për televizor, mund të jetë shumë i mirë, edhe zënës ministrë ishe shumë, por së mund të beshë ministrë ti direkt. I bje që nuk kam gjë me vlezrit Kosovar, ata janë vlezrit tanë, ne edham kontributin tonë në kone e luftës se jemi një, po thoi se një kombë, por se cili ka vlerat dhe kontributet në vendin e vetë, kur të bashkohet, po arrit që të bashkohet. Atere i bje që dhe ne, si shqiptar, unë në Beratit, i këtë bëhe ministrë në Kosovë, e anë asjel dhe se me radhë. Jo se e gjelozia, sepse edhe ta vlerësojnë. Por problemi është, ka njerës të tjerë që kanë kontribute më të mëdhaja e me radhë. Se cili jep kontributin në vendin e vetë. Unë jep kontributin në Shqipëri. Mbështes Kosovën, i dua fort ata, por kontributin më të jep në vendin tim. Nuk më dhe unë atje të drejtoj një institucion, ndërkohë që unë më dhëm shpirti dhe kam kontribut madh, kam njohje të madhe në vendin tim. Zoti Maliqi, unë ju falenderoj për gjithçka that në studion e Fax News. Ishte kënaqësi. Shkëputemi për një hapësirë publicitare.